tre ditë pas, shkon dhe i thot perëndimit që ujku i Ballkanit është Erdogan, do unë jam i preferuar i ti. Qëfar ndodhi nga data 6 deri në datën 9? Nuk ishte fake pretendimi Ramës me datë 6 dhe është real ky i sotshmi? Apo ka ndodhur një kërcitje që Rama nuk e tregon, një krizë ndërmjet tyre? Jo, që si është një rësësi agendave. Si agenda e Erdoganit që bëhet takimi sot, ai forumi gjyqtor që bën ai. Që fiksuar sot në datën 19 dhjetor, po ashtu dhe Evropa fiksuar të janë 6 dhjetor. Është thjesht një asi agendash. Por kjo vjen në një moment shumë të keq, pasë në të moment, pa të vinë re, Turqit janë duke provokuar shumë ndë Amerikanët, me të sumit të tyre kundra kurdeve, me ndohet pashu që atentati i ndodhi në Turqi mund tjetë dhe e diçka fake e organizuar, dhe në ka shumë, vërtet që po bëjnë shumë pytje në Evropë, ku po shkon Erdogani. Është kjo që armiku kryesor Erdoganit është Sorosi, dhe miku i madh i Ramës është Sorosi.